Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Falendrimiz bar Allahun salavat-ı selamet yadırgan peygamberet aleyhi salatu vesselam. Autori thot për edukatës së kërkuesit të dijes është që të di ti bëj pyetjet. Është për qëllim me ditë me i bë pyetjet mësusit të ti. Jo mja bo pytjet vetës, po mja bo mësusit. Pytjet, ose për qështje treja, mesele treja, ose për qështje të cilat aj nuk i ka kuptu. Pra ka disa momente kur mundet me pyt studente. Zakonisht, pytjet për mesele që nuk i ka kuptu, studenti në shumicën e rasteve e bënë në fund të mësimit. Ose ka raste kur mësusi e mbyllë mësimin për sëtë, ata kur të këthejnë në shpi studentat, marrin lexojnë, nëse në të nivellit pak më të nalt, i studiojnë ato mesele, zgjanohën në për libra, edhe ka prej tyne që nuk ka mujt me, ose mrena asoj që ka lexu, i ka lindi që ka ere, ka po diqka të re, ose s'ka mujt me rumbullaksu me përthaku kretë mësimin, edhe kur vjen në orën tjetër, e pyt mësusin. Ose në fund orës parë, thot, zakonisht kjo ka qenë edhe është tradit, a kini me pyt diqka, ai e qënë dorën edhe e bën pytjen, zakonisht pyetjet bëhen për mësimet cilat është i mësu studenti. A ka mundësi me bëhen dhe pyetje të përgjithshme? Po, nëse mësusi e len një orë, thot, një herë në muaj, në fund muajt, e kemi një orë me pyetje përgjigje. Këtu mundet studenti çka doje me pyet. Mirë po, nëse jenë të mësu një liber ose një land, meran, dal nga dal, pak nga pak, në gjdo ditë ose gjdo javë. Studenti është mirë mos më ugut me pytjet e veta, me i bo pytjet përgjithshme, sepse ndodhë që bashkët temën, mas tre mësimeve, mas tri orve, kanë me mësu, e mos më ugut me selet me i, përzi, po me lonë se cilën kone e vetë. Prandaj, ka qenë edhe edukatë të sahabëve, edukim nga Allahu, pastaj nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që mos më pyet pyetje, cilat mundën më bënë sebeb për më ndalu diqka, më ngut diqka. Kalon që natyrshëm me zbrit dispozitat. Natyrshëm kur t'i vjen rani se cilës. Edhe këtu, pyetjet pra, natyrëve të ndryshme, mundën t'jen mrena temës, mundën t'jen pyetjet përgjithshme, mund t'jen në fund të orës, mund të përcaktohet një orë në muaj, ose një javë varet sa shpesh ka mësime, por normal është mirë mësusi që her pas herë me bo, me edhon mundësin për me pyt, që mos më mledhë shumë pytje, të cilat studentin nuk i ka kuptu, se ndodhë që një mesele se ka marrë vesh, nëse e kalën, i mësën edhe një 20-30 mesele tjera, atër s'ka mundësi këto 20 ose 30 trejat, me i kap mirë, se ato të parën mbi të cilën duhet me ingrit këto 20 mesele tjera, se ka kuptu mirë atë parën. Edhe tash nuk mundet edhe këto mi kuptu se ato në ka dëgabume. Dëgabume. Zakonisht, me një mësus të cilin e mësën një landë të caktume, është e udhës dhe pëlqyshme, me pytë për qatë landën cilën është të mësu, mësë me pytë pytjit për gjithshme. Kjo për çka? Për arsye se ti ndoshta jetë të shku të pjekë.
nëse ja nisi me pyet pyetje të përgjithshme, ai ai është të shpjegoj për shembull hadith. Mustalahul hadith, rregullat si vërtetohet një hadith. Çfarë është dallimi mes hadithit të saktë dhe hadithit të mirë ose hadithit të mirë dhe hadithit të dobët, hadithi rrugt ose forma si të zbulohet një hadith i rrënshëm. Ati që është pyet pastaj në fiqh, në usul fiqh, qawaid fiqhia. E pyet për mesela timun e përzin. Prandaj nëse jetu e mësu një landë, është mirë në qatë landë më fokusu të e mësu si me pytje. Një ikë pytje e të përgjithshme. Të pytje të ne kemë dhe një problem, nasi o gjallar, jo me studentat, e kemi me gjematin përgjithsi. Sidomos me ardhjën e rrjeteve sociale, me mundësin për mu kyqë. Kuna e kemi probleme me disa gjematli që nuk ta vlerësën kohën, mundin. Pse? Që ota dhe t'i bënd t'i në mërana ditës ndodhë 10 pytje. Ka marrë numërin tanë, WhatsAppit, Viberit, ka pa pare. Dhe ta shka ti te këtë ati ajë du t'me t'pytë ty. Edhe kështu, ajë pritën më me ledzu, ajë pritën me studiu, ajë pritën më këtujnë libra, ajë pritën më këtujnë faqet internetit, me bo kërkim në Google, gjëra cilat nuk pytet hoxha, hoxha mi përmend qëtu në WhatsApp emnat e pejgamberve. Ti mund është ku dush mi gjithë emnat e pejgamberve. Eta shka me bo, gjemati t'il, meselet e përgjithshme që gjdo kun mund mi gjithë, mos me ngarku hoxhen me to në pytje personale, në pytje mesaje private. Çfarë ju themi neve xhamatit të tillë, çfarë këshillë ju japim? Ruaj hoxhën për mesele të cilat kanë të bëjnë me ty privat personal. Të ka bën ty vakini mesele, të ka bën ty vakini telashe, të ka ndodhur ty diçka, një problem. Për çfarë to e pyet? Për meselet e përgjithshme. Nuk ki nevojë me ngarkuese nëse 200 veta e pyesin njëri emnet e pejgamberëve mi cek. Ai tjetri, datën kur ka lehë dhe ka vdekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai tjetri, mundësisht, edhe të përgëzuar me xhenet mi shkruaj emrat këto. Ai tjetri, kushtet e imanit, këtë islamit. Pa i nënçmu këto pyetje, por mundësia ti, pa ngarku hoxhën, është shumë e lehtë për me gjetë përgjigje. Prandaj, tash po e qesë të edhe të nxansat e dijes. Kur jetë u marrë me hoxhën mësime, hap pas hapi të një lande. As mësë ngarko me pytje të landve tjera, po as mësë ngut me pytje cilat ma vonë mundën marë si mesele më rana librit. Po as mësë pytë për gjera qohën omumijat për gjithshme që ti shumë kolaj e ki mu orientu vetë, pa pytë ata. E tash. Thotë autori, të bo pytje, e kuptonë fillimisht nivelin e studentit. Nivelin e studentit. Sa ka dije? Se ai kur pyt, dhe më thonë ai nuk e ka kuptu një meselit saktume, edhe në të pyt. Nëse meselja që po pyta e shumë e letë, jepë më kuptu se ai është i nivelit ultë. Ka pas ulema që përmenën që nga pamja jashtë me i kanë pa disa njerëz jenë mashtru me pamin e jashtë me ditur. Edhe i kanë mledhë kamët, edhe pse në konë mosh, prej ty në ka qenë rasti e Bohanifës, rahmetullahi alej, imam e Bohanifës. Kër ka pati kanë me pamin të shejhut djetarit, edhe kanë pas dhe mesele, ma konkretisht, mesele në lindjes dilit, kur lindjet tjerë. Ebu Hanife, rahmetullahi aleyku, imam i madhë, i kam ledhë komët. Para studentave të vetë i ka shtriza, unë se ka qenë ismutë edhe i moshumë. Studentët në vend të fmive dhe të njipave të vetë i ka pasë. Po kjë burë që ka ardhë aty në dersë, i maj moshumë edhe veshën e djetarit, edhe pyte Ebu Hanife, rahmetullahi aleyku, nëse ndodhë që djeli me lindë, ma herët para kuha,
Çka më bo me sabahin? Ky imam, rahimehullah, i thot me bo me lind djeli, para kohës, e bo Hanife i shtrin kamët para teje. Dhe më thonë, nga pyetja e mërvesh që ajë s'ka lidhje me mësimit e fesë. Pra për nivellit pyetjes e mërvesh, na kemi pas një profesor në fakultet Medina, që ka qani fisit Shenkiti, edhe na i bënte, na spjegonte gjatë vitit lëndën e ti, edhe kur vike vakti i provimit, thojke, bënje një vetë vetës pyetjet, shambull 10 pyetje ose 5 ose, edhe përgjigjën e atyre pyetjeve. 50% notës i kini, për çka këtë pyetjes, saja ke bëtë mirë, të menqër, të nivellit në altë, pyetjen vetës, edhe 50% e kini për notën për përgjigje. Se thuj ke, në zonë si i nivellit në altë, a i di me pyt, pyt diqka të madhe, edhe pastaj përgjigjet. E na tregon të një rast, se si një student i ka marri ka bo pytje, të shambull 5 pytje. Thot dhe ka nejt, tanë orën, sa ka qenë ora, s'ka dit mu përgjigj, e ka pun letër mësusit të thatë, veç me pytje. Thot, i thash, pëse si ke bo përgjigjet? Tha, profesor, po pytjet shumë të rana. Mirë, po, a unë e ti qita pytjet, a ti e qita vetit. Jo, thot, unë e qita, po të shku nga e aspekt që ke thonë, 50% notës nga niveli në alti pytjes, rëndësia pytjes, vështirësia që e ke bon vetës, e ki 50% notës. Edhe 50% me përgjigje. A unë të munu që pytjet mi bon sa matë forta, sa matë i bonë në atë nivel të naltë, që mësë me ditë mu përgjigjë. Kjo është normal për të marë mësim se vërtet në besëni nga niveli i pytjeve, nga forma pytjeve e marë i zhvesh njeri unë ku ashtë. Andaj, ose pytë diqka që ka duhet, ose gjerat, nuk është qëllimi i nënçmimit popullatën e thjeshtë, ata le të pysin. Ti si student, nuk është e hishme mi bo dhe pyte cilat edhe janë shumë thjeshta, edhe nëse nuk i din. Mës i pyt kur ti mund është mi mësu vetë, nëse kemri me një nivel me atë mësus shumë atë në altë, mësu këthe shumë rapa, nëse nuk e ke kuptu, shko studioje vetë, o shumë mesele thjeshtë. Kemi pas një profesor që në ka dhonë lëndën e hadithit. Sheikh Saudi, rahmetullah alej, ka vdek në temën e doktoraturës. E ka pas harova se pata emnin libre, në shkencët e hadithit. Në temë doktoraturës, 12 vëllime ka bojnë libren për një kohë shumë të shkurë, dhe më thonë, sa i është dhonë mundësia, saksisht nuk e di, po 12 vëllime. Oshë dhe më thonë, kur shkum në vitë parë, e kom pasë në klasë një kinezë, edhe kemi fillu me temat në hadith, në ilul autar, të iman Shaukanit, prej fillimit që është, dhe më thonë, fikhul hadith, mi mësu meselet e fikhut për mes haditheve. Edhe kemi ujtë kapitulli i ushqimeve të lejuara për mungron. Edhe në fund ai po na spjegon a hahet mishi ky llojet, tre llojet mishëve, mishet, domethën që jetojnë kafshë në deti, që hahen kafshët që jetojnë edhe në deti, edhe në tokë, këta s'hahen, edhe kafshët cilat jetojnë veç në tokë, që nëse hynë në ujë, në gordën. Këto ka pasaj do që hahën, do që s'hahën, të tokës. Edhe përmendit të ato cilat jetojnë edhe në deti, edhe në tokë, e përmendit fjallën arabisht timsah. Timsah, shqip, normal është krokodili. Thëmë drejten,
Në vit parë isha edhe nuk e kisha një atë fjalë. E shënova anash në liber diku, për kur që ka një shpi më u këthy. Dhe ishte Allahu Azza wa Jalla me një farforme, mës me më bëhorë, me pytë. Po, kinezët që kisha në klasë, e qaj dorën funtorës, tha, profesor, që ka të më thonë, tha, fjala tim sahë. Tha, s'pa kuptaj. Tha, në zonë si dashër, profesor. Tha, unë mëj me të mësu, me të kazu që ka është. Tha, po të latë dembel. A ke kry kursin e gjuhës edhe ke marrë notën që din t'i gjuhën arabe, ke mësu. Tha, po. Tash, tha, unë s'kam vakta mu këthy me t'i spjegu fjalet, se jam shumë i nxënur me mesele më të mëdha. Çka s'kupton, mos prit ta hazër, se këtu e kundash më mësun në kurs gjuhës, jo në fakultet. Tha shkruaj anash dikun, edhe kur çka në shtëpi, lëpe, ke fjalor, në atë kohë s'kemi pas interneta, kësa gjana, u duke me fjalor, liber, tha se ju hyn hak, 30 ose 20 nxënësave tjerë sa kanë qenë klasë. Edhe e mund dha mësim. Se edhe unë për pak sa nuk e pyta. Edhe në malu këtheva në shpe dhe e kuptova dhe mësova që ka dhe ma thonë. Pra nivelli pytis dhe me pas kujdes edhe momenti, koha, tjere, tjere. Thët autore, edhe pytjen, po para kësa më falin, mos me bo pytjen të shekhu, të mësusi, për me e provoku mësusin. Nuk ka bereqet në atë pytje, a pe di, sa di, sa i nivellit, na, nga pe më është. Pytja bëndë për me përfitu, momentin që bënë të nëzo, të testoj, aty s'ka bereqet, se një jeti është i keqë. Allahu Gjeleshanu atë mësus ka me ngrit për sabrin që bëbën me ty, ama ty nuk ka me dhonë bereqet, nuk ka me dhonë bereqet. Dhëtë shumë me pas kujdes. Pyetjen dhëtë me ba me shumë edukat. Fillëm e shpëlemat kanë thonë, dhëtë me thonë, profesor, Allah së pëbleft, Allah të rujt, enë me fjallë të njashme me këta e cila, se ne kemi prej, ose kemi përmend, prej edukatës të nxënësit është që, mas me pru nivelin që mësusit me i hub vullneti, që për mësën qatë nëzënës, ose qatë nëzënësa. A i me shku veç pizorit ma aty. Jo, mësusit du të me shku me plët vullnet. E qëtë vullnet, nëzënësat mundën pjestresht me jahumbë. Ty mund me thonë, a i du të me pas vullnet, a i përizat zotit. Po, po, ne imi njerëz. Na mujmë mundiku. Ti i ki mësusat në përshkolla filore ose të mesme. Edhe në për fakultetet. Të cilët, në shkolla jo fetare, cilët e vetëm janë të shku atje në atë shkollë me dhonë mësimin, veç për marë funi mujt me marë rogën. Nëse nuk pajtohet dikush, letë delë në praktik, letë i shetë disa mësusa. Ku jo se mësusi është i keqë, po qaqë nivelli ka ra i nxënësave, sa e kanë pru punën mësusit që ajë më mësë me shku me vullnet në shkollë. E ti kur ta bën pytjen të shekhi, dush me shumë edukat me bo. Thash me pas një jetin e mirë, me pyt gjera që si din, mos me sprovu, mos me testu, mos me provu mësusin, po me përfitu për në me prej ti. E jo pytje ndëmëdhanë për me, e, me angrit, me acaru nervat ati. E jo, nuk bëhat, se kjo është shaj pasaj në nëqmimi. Pra, husnu sual, me bo pytjen e mirë, pytje të bukur, pytje me ven, pytje me edukat. Thotë, prej edukatës e kërkusit dijes, është me bo pytjen e mirë. Thash duke i bo një hyrje mësusit, ma duke i thonë Allah është përbleft, Allah ndëroft, profesor i dashën i ndërum, a ka mundësi një pytje me bo Allah është përbleft, e këto fjalë cilat ato e motivojnë për me vazhdu. Pastaj, husnul istimar, me ngu mirë, me ngu me vëmendje, me ngu me kujdes, qka po thotë? Si po e thotë, se ti ke pyt tash, dush me ndërgju. Jo, aj, ka pyt nxënësi, pastaj që otë qaj nxënësa dhe, lëshru në telefon. Po,
Profesor, po, sa të ngu? Nëse je të shkru diçka, çka po thot ai? Mund t'i thush, i dashur profesor, jam të dash me shkru që të meselen telefon ose në fletore, shu që të lutë mësë më keq kupta, që si jam shumë duke të shiku ty, po jam të marrë me këtë shkrimin këtu. Që ai me ditë që ti je në lojë, në gjarë me ta, nuk është të folaj e ti që tërkun, e që tërkun. Ose me bo ma abet me shokun tanë, ose me kesh. A ke bo pytjen ti. Edhe e treta, me kuptu sakt pytjen, përgjigjen falë. Me kuptu sakt përgjigjen. E ke bo pytjen, pytje ka qenë nivel, ke ngu mirë, po tash me kuptu qësh, nëse nuk e ke kuptu. Mi thonë, falë profesor, ose hoqë, nuk e kuptova qëtë pjesa, mund me ma spigua dhe njerë, se ti zatën prej fillimit ke pytë, për me e së qaru një mesele që e kini kalu sot, ose dje, ose para një jave, edhe ti se ke kuptu. Nëse tash kura e shtu të përgjigjë, a petë se kuptan, ti veç ke ngarku vetën ma shumë, pa kuptim. Dush me e këqyre dhe njerë, me insistu, sa e nështë të ka thonë me një nivel të naltë që ti s'pe kuptesh. Edhe i thush, ma përna Allah dhe njera, ka mundësi se nuk e kuptova mirë, etjere, etjere. Ja të regon edhe me u kuptu prej ti, prej shekhit, se ti skine e prapavi, po jetë për një me të dash me mësu. E mësmetardhë mare, me thonë, edhe njera ka mundësi se mora vesh. Ose mas qara, ma shko kla, ma tjerë, ma hol, hala, se së mbe marrë vesh. Nga se ndodhë që ti se ke kuptu, ka ardhë marrë edhe njerë me thonë, ma bënë Allah edhe njerë, spjegama. Edhe apet pytje, apet së kuptove kur gja. Pytjet, thash për mi provoku, nuk lejohet, mësusat. Por, nëse jetu e pytë diqka, edhe ashtë të talon një mendim, ose një fetfa, nuk bënë as gjatë të folërit mësusit me ndërhyjë, asë në fund kështu, mi thonë, po, filan shekhi ka thonë në ryshe. E kumëni filan shekhin në ryshe. Ose ka një fetfa në ryshe. Ulemat kanë thonë, kjo e dërman, e shkatran mësusin, emocionalisht, etjere. Në ka ndodhë kjo, që kemi thonë, në i fetfa të saktume dhe, Karl ka thonë, Po thot filani me emën të ka përmen, në ryshe, ose pak më në ryshe, ose ndoshta dhe aje ka keq kuptu, pyci, që tash përna kundërshtan neve. Por aje për ta përmen të emnin, sidomos nëse bën publik, tash ti nga edukate nuk mund është asmi thonë se ka ditë, ose ka gabu, ose ku e diqka. Djetarët kanë thonë, nëse duhet pa tjetër me ndërhy të një fetva një hojë gjës tjetër, Më bënë mi thonë, i dashë mësus, kam nevoj për një së qarim, është për hapë mesin tonë një fetfa, ku thotë kështu fetfaja. Të lutëm, a është e sakt, a bëse kina keqë kuptu, a mund të në së qaroni pak ma shumë, e fjallë në gjashme, që ata nuk e qenë pozita, palakmushme me atë kolegun e vetë, ose me të praneshmet aty, e tjerë, ato rrethanat, e rëndësishme, edhe nëse duhet kja, të bëhet shumë me kujdes. Po ndoshta ma mirë është që me u bënë sa ma privat. Se ndodhë që ai kolega i këti mësusit tënë e ka thonë shumë mirë, po ti e ke keq kuptu. Na për shembull kemi pas raste, kur në xhamat kena thonë që besimtari duhet të jetë i gjithanshëm, të shikoj meselet nga të gjitha këndët. Dhe më thonë, 360 shkallë, jo 180, as 90, as 45 shkallë, tjeti kujdeshëm se ndodhë që një meseli nuk ka vetë qështu, po edhe ma qëkini du të me pa. Edhe kemi përmenë, pana i qëllim, kemi thonë që dikush nga jo muslimant, kër i kanë mësu dhe mesele, s'kanë qenë të përgjithshëm, po kanë shikuar çështën.
sikurse kur i vendosën ato ana shkalit. Se di se i thojnë, kam harru aty në, më thonë, për mësë me se kalit tremet me pa anash. Edhe e detyrojnë me këshyrë vetëm. E kjo është niveli ulti i dijes. E kërë kam përmenë këta, ka ndodhë për i gjematit që ka keq kuptu edhe ka thonë kolegës vetë, në boni hoxha si kuvalt. Ska pas të bëjmë me të, ka pas të bëjmë me atat dikush nga jo muslimant cilët nuk i kuptojnë meselet edhe nuk i studiojnë nga gjitha anët. Se shëriati e parashe që njerë ju mu fal ullë nëse është smut, mu fal shtrirë nëse s'mundet ullë, me marë të emum nëse s'ka mundësi me marë avdes. Kjo është mi pa fetfan tone nga gjitha anët. Jo është me këqyrë. O që vendin një anë është falë pa avdes, a ka namaz? O që s'ban më gudë, mi thonë, s'ka namaz. Pse u falë pa avdes? Së dy shkoj që atje, i mshoj ke tokës me durë, së që ka bëjë, kësë di. Në i thëmë ka dalë, apëshe që pas ka marë të e mom. Ma gjanë me pa. E kështu kërë e këmë përmenë këta, dhe më thonë, është ndodhë që ta këtë që kuptën, e ta shetë fitfa e me rëj, kërë e këmë përmenë në si kuvalë që këqyri në kështu, edhe si shojnë meselet. A i mund me shku të një hështë tjetër me thonë, qka me ndonë ti për ogjën lëbëzim susuri cili me një dërës neve në ka bo kuvalë, a bën me i thonë gjematit si kali e në këni, edhe ta shajt që se di meselen, thot jo, kjo është në nëshmim për muslimanin. Allah o ka ndëru birën e ademit edhe zban me krasu. Si krasot një kafsh e cila me respektin si krijesa Allahut, mbetet prap kafsh, si krasot një musliman që i bia Allahut në sejde dhe ka thonë La ilaha illallah Muhammed Rasulullah, me kalin, me kafshën. Kjo është mos edukat e hoxhës, edhe hajde birë. Ha? Hajde birë. Shumë e drejtë, ajo kritike e ti janë ndaj me e mund me qenë. Unë e imaginova këta. Ska thonë kërkush, po e imaginova. Qka mundet, prandaj edhe ka raste kur na nuk duhet më jangur forat e pa qëllimshme në xhamatlis kur pyesin pa qëllimshme do të thonë çaj detyrimisht ato dash ty me të vu në konflikt me kolegën tan çështu ka thon ta kshyrim inshallah ta shojm se un nuk besoj mos e ke kuptuar ai san haj kur takojmë shojmë e pyesim edhe pastaj së qaruan sanët. Pra me pas kujdes në këtë pikë. Këta për përvëndoj me thëtë Ibn Qayyimi Rahmetullah Alej thëtë kur të ulesh me pyt një djetar pyte të fekuhan la të annutan pyte për me marrë dije jo me kundërshtu jo me testu jo me vunë pozitat palakmushme edhe thëtë lil ilmi sittu maratib dija i ka 6 grada, shkall, nivele tash me këtë gjuhën pak ma e para thët të bësh pytje me ven husnu sual, pytje të mirë e dyta të heshtesh edhe të dëgjesh mirë gjatë marrës përgjigjes e treta husnu lfem, të kuptojsh mirë e katërta elhifz ta mash të menë, dëmëdhën të njërë si hafëzlëk. E pesta, e të alim, ti mësësht tjertë. Edhe gjashta, të punësh me atë fetfa ose atë përgjitë që të ka dhonë mësusi. Dëmën këtën, gjasht, nëjësit, dijes të, kategorit e dijes, dhe pse, Shehu Themin e Rahimehullah, thëtë, ndoshta thëtë dhe të kësha vendosë, pestën të e gjashtat, gjashtën të e pesta, e talimi mësu tjertë, edhe me punu vetë. Thot, ma përpara me punu vetë, masanena me mësu të tjertë. Allahu alem, po, në më dhënë është begu kjo arsysh me kjo ndërhyre e Ibn Uthejminit, rahmetullahi alej. Pra, paka shumë kjo është meselja që talibul ilmi me pas kujdes në formën e pyetjes edhe të pyeturit.
e meseleve para shekhit. Walhamdulillahi rabbil alamin.